Presidenti Donald Trump paralajmëroi Amerikanët se do të kalojnë 2 javë shumë të vështira në luftën kundër koronavirusit dhe u bëri thirrje të gjithëve të ndiqin udhëzimet sociale deri në fund të prillit. Është shumë e rëndësishme dhe kritike që qytetarët amerikanë të ndjekin udhëzimet për 30 ditët e ardhshme. Të them të drejtën, është çështje jetë-vdekje. Mbi 3700 njerëz kanë vdekur nga sëmundja respiratore në Shtetet e Bashkuara, ndërkohë që numri i rasteve të infektimit të rrit të martën broma në 184.000, me 21.000 më shumë se ditë paraardhëse. Do të kalojmë 2 javë shumë të vështira, dhe më pas, siç parashikojnë ekspertët dhe siç parashikojmë edhe ne pas një sëri studimesh, do të shohim pakës dritë në fund të tunelit, por këto do të jenë 2 javë shumë të dhimbshme. Presidenti vuri në dukje se forca amerikanëve do të vihet në provë, por shtoi se qytetarët e vendit do t'i përgjigjen me kurajë dhe dashuri. Të dhënat statistikore të publikuara nga shtëpia e bardhë mbi koronavirusin parashikojnë se në Shtetet e Bashkuara të vdekurit mund të arrijë në 200.000, me mesatarisht 2.000 persona në ditë.